Ministri Nimet Rahmani. Faleminderit kryetar, kabinet qeveritar të nderuar koleg. Zoti ministër, në maj të vitit 2013 është miratuar lidi për ordat e profesionistëve shëndetësor, sipas të cilit ligj do të formoheshin 5 oda. Këto oda sipas ligjit, përveç rolit dhe kompetencave tjera që kanë në shëndetësi, promovojnë dhe mbrojnë veprimtarinë e profesionistëve shëndetësor në institucionet publike dhe private. Pyetja ime për ju, zoti ministër, është: a është formuar deri tani ndonjë nga udat e profesionistëve shëndetësor, dhe nëse po, cilat janë formuar deri më tani? Urdhëroni, zoti ministër. Faleminderit kryetar, zoti kryeminist, nderuar koleg, nderuar deputete, ju informoj se siç e thatë edhe vetë mbas ligjit për odat e profesionistëve shëndetësor janë paraport të formohen 5 oda të profesionistëve: oda e mjekve, oda e stomatologve, e farmacistëve, oda e fizioterapeutëve dhe oda e infermierve, mamive dhe profesionistëve tjerë shëndetësor. Deri më tani janë të themeluara 4 odat e profesionistëve shëndetësor, 2 janë formuar, një para me 2 janë formuar pas arrestimit të imin ministër, që ka qenë vazhdimësi e punës më hershme, dhe është në përfundim procesi formimit të odës së fizioterapeutëve. Odat e mjekve, farmacistëve, stomatologëve, siç thatë, janë të konstituar, i kanë të konstituar dhe organet tjera për cilësi dhe janë të kompletuar dhe presin që ne të ja usigurojmë një hapësirë, të ja alokojmë buxhetin dhe të funksionalizohen në tërsi. Me ligjin në fuqi, pritet që në qershor të vitit 2016 të funksionalizohen dhe ne të ju abartë me kompetencat për të cilat janë kompetente në bazë ligjit. Faleminderit. Pyetje shtesë. Faleminderit ministër. Edhe ju edhe ne e dim çfarë është roli i tyre dhe faleminderit për pyetjen. Ju thatë se në vitin 2016 do të akualojmë kompetencat, por sipas jush tani për tani ato oda që janë themeluar kanë filluar ta luajnë rolin cilin e kanë, sepse roli i tyre është shumë i rëndësishëm. Faleminderit zoti ministër. Jo, më vjen keq, nuk kanë fillu të funksionojnë, dhe edhe pse disa nga ato i kanë, siç thash, i kanë themeluar organet cilat ju takojnë, ne në këtë muaj respektivisht me datën e zet do të kem një takim në të cilin do të përcaktohemi për planin dinamik të bartjes kompetenca. Thash që janë disa çështje teknike, cilat shumë shpejt do t'i kalojmë. Faleminderit.